Çmimi i ujit të pishëm pritet të rritet. Bëhet fjalë për në Gjirokastër, Korçë, Çersek, Fier e Lushnje. Shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve kanë depozituar pranentit regulator të ujit, kërkesën për rritje të tarifës nga 10 deri në 15%, ndërkohë që ky po shqyrton propozimin. Rritja e tarifës justifikohet në radhë parë me përfitimin e investimit, qëndrueshmërinë financiare të kompanisë për të patur mundësi që kompania të shlyjë kredin dhe të japë një shërbim më të mirë. Mesatarisht, vendi furnizohet me ujë rreth 10 orë në ditë, nga 18 orë që konsiderohet paraqitje e mirë nga ERU. Korça ka treguesit më të lartë dhe Durrësi më të ultët. Tirana është përmirësuar, krahasuar me një vit më parë. Po, Tirana ka një përmirësim në detim të aspekteve financiare, nuk ka zhvillim pozitiv në detim të uljes humbjeve të ujit, ujit pa të ardhurë. Ka një përmirësim të vogël në detim të orëve të furnizimit me ujë. Megjithatë, Tirana është në zonën e saj çerbimit ka shumë njësi vendore dhe ka një shtrirje të gjerë. Dhe situata nuk është e njëjtë në të gjithë zonën ku ajo shërben. Problemet me furnizimin me ujë janë matë me tregusin e orëve të furnizimit me ujë, që në shkallë vendi është 10 deri 11 orë, ndërkohë që ka kompani që kanë 24 orë furnizim me ujë, por ka edhe kompani që kanë 2 orë ose më pak furnizim me ujë. Ndërkohë cilësia e ujit në disa qytete nuk përmbush kriteret e vendosura, sa i përket normave të klorit dhe bakterit koliform. Të dhënat u publikuan nga enti regulatori ujit në raportin e performancës për vitin 2012.